Shpërthimi i parë ndodhi rreth orës 22 në banesën Arben Turkut, në lagjën 18 tetorit të Lushnjës. Personat të pa identifikuar kanë hedhur një granat dore në obor, nga shpërthimi i së cilës u thyen xhamat. Në këtë shtëpi banon kunati i tij Altin Lamçe me bashkëshorten e fëmijët, pasi Turku prej vitesh është larguar në Angli. Lamçe, një tregtar i fruta perimeve, njihet si person pa precedent dhe në polici ka deklaruar se nuk ka konflikte. Ndërsa rreth orës 22:40 të së martës, një sasi e vogël lëndë plasëse e shpërtheu në oborrin e shtëpisë së Mehmet Baftiarit në lagjën Magazi të Fushkrujës. Raportohet vetëm për dëme të vogla materiale, ndërsa dyshohet për ndonjë konflikt të mundshëm të 54 vjeçarit me ndonjë fqinjë, pasi njihet si person që ka probleme me alkoolin.